Tavolina e mbrëmjes me ekipin e komedis Djem Gazmor. Nuk ka rëndësi të dish paraprakisht ç'është kjo pjesë. Dialogët e Neil Simon, fituesi i çmimit Pulitzer, zbulojnë karakteret mistrec të dy aktorëve dikur në zenit, të thirrur sërish bashkë në skenë. Po jetën se u si e nxjerrën, duke zbuluar se sa para bëjnë të tjerët. Përmes dy aktorëve të cilët dikur kanë qenë miq shumë të afërt, bashkëpunëtor shumë të afërt, të cilët për një arsye fare banale kanë vite me radhë, nuk komunikojnë dhe nuk punojnë me njëri tjetrin. Pra, ajo që sjell Djem Gazmor është trajtimi universal i qenieve njerëzore. Sigurisht në komikën e tyre dhe në dramatikën edhe në aspektin psikologjik. Unë jam në këtë rol Nancy Clark, besa e Willy Clarkut, që është Robert Ndrenika, dhe bëhem sebeb që të rikthej në skenë, mbas 12 vjetësh, një çift humoristik, Willin dhe Clarkun, të famshëm dikur, edhe të dalë në pension për 12 vjetësh, dhe absolutisht që nisëm me gjithë dëshirën që kjo bashkëpunim dalë sa më i suksesshëm, pastaj avash degradon rrugës. Ju lutem, a mund vazhdoj me gjithë respektin që kam, kemi edhe 12 skena tjera për kaluar dhe smundrim gjithë ditën me zënka personale. Duhet një rojtare për ekuilibrin e personazheve Al dhe Willy, të cilët jashtë skenës nuk kanë folur kurrë me gojë. Viktor Justit i duket se kjo marrëdhënie lexon raportin e tyre Al në vite me Robert Ndrenikën. Janë dy role që janë në moshën tonë, janë dy role që janë në profesionin tonë, dhe kanë kontradiktat që unë me Robertin kam në jetë. Prandaj tha kjo është e çuditshme. Ajo që është interesante në këtë është që janë dy njerëz që nuk rinë dot afër njëri tjetrit dhe nuk largohen dot nga njëri tjetri. Janë dy polet e një magjeti, njëri është plusi, njëri minusi, nëse nuk janë të dy nuk funksionojnë dot, nuk tërheqin. Edhe për Elia Zarin ka një histori skenike me Ndrenikën, që në këtë lojë të teatrit brenda teatrit mban peshën kryesore dhe humorin e skuadrës. Unë dua, po nuk jam i sigurt nëse e bëj apo jo. Po me Bertin është kënaqësi shumë e madhe, sepse unë mbaj mend kur kam qenë e vogël dhe Berti luante me mamin zbutin e Kurineçës. Mbas shfaqjes unë gjithmonë hipja në skenë dhe bëja skenën dyshen që kishte mami dhe Berti. Domethënë teknikisht Berti ka qenë partneri i parë fare që unë kam qenë 5 vjeç ndoshta. Edhe i kujtojmë ndonjëherë këto momentet e fëminisë time, sepse unë jam rritur në këtë atmosferë, kështu që patjetër që është përgjegjësi shumë e madhe, edhe kënaqësi emocion shumë e madh. E prodhuar në Broadway në vitin 1972, Djem Gazmor njeh disa përshtatje për ekran dhe televizion. Regjizori nga Maqedonia, Suleman Rushiti, në përvojën e parë me skenën në Tiranë, beson të ky lloj teatri që bashkon fjalën, aksionin, që çojnë te leximi i psikologjisë së tjetrit. Teatri është gjithmonë një eksperiencë e re, çdo shfaqje është një eksperiencë e re. Unë besoj se ekziston një teatr, dhe ky teatr është teatri i veprimit. Dhe këtu pastaj mund në një lloj zhanri del në pah më tepër lëvizja, dhe tjetër del në pah më tepër fjala, po unë mendoj se ka një teatr dhe ajo është veprimi. Premiera që pritet brenda 2 javësh i bën dhe një omazh kujtim s'pa i voglit, emrin e të cilit do të mbaj teatri i komedis, kur zyrtarisht të bëhet studio eksperimentale. Kujtim s'pa i vogli është pedagogu i parë në institut, në shkollën e lartë, pra aktor që ishte pikrisht në këtë vend, në këtë salë, dhe në zyrat që zhvillohet aktiviteti i këtyre dy teatrove ishin klasat tona. Këtu kemi kaluar 4 vjet me Robert Ndrenikën. Ishte teatri, ishte shkolla, ishin aktorët, figurat më të shquar dhe më të ndritur të teatrit të shqiptar. Kështu që jeta jonë ishte u përzije së bashku me ta, jetonim me ata, i shikonim, mësonim ata, ishin pedagogët tanë në klasë dhe mbas një ore ose dy ore të ishin figurat e ndritura që përpiqeshim i adhuronim dhe përpiqeshim të imitonim në skenë. Duhet të paguash takë shakë se ata të teledishim, ja.